Partika për problemin, po, nuk ka vija dhe raportohet, nuk ka vendim marë, ka një shumë të ima qaqë. Ka një shumë të ima qaqë. Ja, ja, pa bëjmë big deal dhe punë, sa qaqë. Vesh po shpresojmë që i ka me shku në borë dhe dikush ka me thonë nuk e pranë rezultatin e diasporës. Moja ma që po thonë që. Ka me thonë nuk ta pranë rezultatin e diasporës. Edhe ditën e mirë. Ka mu të rrëkë për shtonë këtë që zepë se... Ju nuk e di nuk e një marrë me këtë mund. Pinimlet votave të KCZ, me 2 treta dush me bo certifikimin e zgjede, me post legitimacion zgjede dhe më të formu qeveria. Ta kam e ta më hune të KCZ legitimacioni votin. Ka më pasu të mërgjitin a për partijës e të rrëmë më pasu të kështetin, nuk jam kam e zita më të partijë, po kështetin dhe procesin jam të mërgjit. Që kjo deklarojt që po e tu, profesor, ti mund është adikush me hezitu, më shku me vëtu se më thonë të ke fundit që vota em, Këto e më brenga që të mi pas parasysh. Këto nuk flasin për këtë kusë nuk din që ka që është votë. Kërkush nuk mërzit dhe përgjim. Ata dinamisë të jo... Kërkush nuk mërzit dhe përgjim. Edhe në shumë shpesh, na gjithë jemi konsideru si shtetim e zgjedit ma demokratike. Na kena pas probleme që të vikun Kosovë zgjedit, pa diaspore me 1400 vota, që është mi bonim dhe më 2-3 atë. Mi pru dhe votat e diaspore që me qërti vikua. Problemi mërët me qenë shumë i fështirë politikë. Ja, problemi ka me qenë politikë. Na jemi lavdru për procesën zgjedhore. Shova nuk është qenë demokratikë. Kazojnë në ty se, qërë me dhez diasporën këtë variantë, mi shti njerëzit me ku janë e kus janë, mi thonë s'keni dilni ketë vatani, sa të muni se po duhune me fitu, është keqë i malë, është problem. Që kjo e bonë mas mi demokraci. E bonë mas mi demokraci. Që këtë zëra i qanë, da t'je vëshgusta. Oma nuk jam ka foli asërën për demokraci, po foli për procesin normalit e një shteti. Ti po du nga skrive potencial. A i ka thu t'i s'ka potencial me e menagju procesin, nëse ka shumë votu usë. Gabimi e, ishë bimë që ka. Po qëfar gabimi mërë përmën që i di i këtë mund. E, o të njeri, 47.000 qitashti i thua që munden me votu, do më thonë jashtë në këto ambasadës, se këto ambasadës kanë kapacitete. Një qender votimi ko 1200 votu usë. Mani bre se përmën që i di i këtë mund. Po që ka filozofin? Problemi është, te menagjimi që po thuti, te besushmeria, e rritë potencialin menagjus dërën që ashtë këpun oble. Ti kime pos partive politike monitoru, zush me pos organizatat dërkontore monitoru. Organizatat dërkontore, që për i shuti, ose bërë, me për ambasodë, që për i shuti, ose bërë, shqivën e Evropës, që shkime qutin atë ambasodë? Jo, mërë për talion, diaspore kanë elektorat. Se bërë që s'ko legitimacion demokratik të votime, pa ta e pranua dhe ndërkontari shodirje dhe ose bërë. Shumë dalavere kjo punë. Po bërë, gojë, mësë para gjithë. Për shka, a votën e shumë falë njërë. Të para gjithë, dhe presëm për qesën njërë. Apo, ka kontestin rezultatit, numëronë Kosovë të letra, shumë rejë thjeshtë. Do të mbjot të avin. Qa përbon shkenë se me më rinë honë. Ama që që të që për ingritit i fjanë që diçka nuk do drejtë në kanë në monitoru, se për që dy votuus dhe janë ata monitoru së të zirë. Ata e kam borë potencialin e vetë dhe e kam borë regjistrimi, në në kështu së përshën a i farë të loshe që kam e posë. E nas jebi në fund fundit për mi arrujt votë në as njove, se cila parti kam i rrujt votat e vetë. Se dhe të organizata evropiane që është për monitorinin e zhjeve, ka me ofru mundësi në shtanë diasporë. Ojga, beshërën e teknikët parëndësishme që mbulon letë. Qka është të su se këto është për mu sa këta ndihën rahat me përsaktu edhe me ndiku në votat edhe në qeverisit e një vendit. Kjo në morale, po diaspora, mu që kjo se une nuk isha ndi mirë nëse kësha shku me votu me një vendit dhe nuk jetaj aty. One që ta nuk moj me shpjegu edhe nuk moj me kuptu pse këta me kaq dëshirë, kurse kjo dhezja që pësat blerime, që bequn, kjo nuk po bëtë vesh prej partijës ta shumë pushtetë, sepse krejt opozita ka me fillu me kësi me kësi fushata shumë toshka, edhe veç ka konsideroni të drejt këtë pjesë që gjithë përfshien, ta përfshien opozitë, pëmrej diasporën në fushat? Qështë e shetë e për kësë të kohë? Qaj e që po thëtë në ora, dhëtë në shkullat jam e bo fushat. Po dhe? A e konsideroni drejt? Une po konsideroni se para se me fillu këtu fushat ata më në
ligjore që ka me fillu, këta përshfrytëzojnë këtu dit dhe përmobilizojnë paka shumë diasporën, po dheri sa këta kanë drejt me votu edhe po votojnë, atërë pëse mësë me basë e cilat parti. Nuk ka asë gjithë keqë atë, unë e spequjë asë si dhezë, asë spequjë si përshamje, sepse ne në familje jemi, kemi 2-3 loje të mendimeve, plus edhe 2-3 vota dhe të për partit të ndryshme, kështu që nuk është asë pak përshamje, mirë pa ata që thash, zbehet mande kjo entuziasmi për diasporën kemi me po që zbehet edhe asë kush nuk i mba në kontakt këta që është kemi shku dhe ta që kemi po që i ka kontakt problemi ma malën që e kom po është që marim votën për shamë levizave dhe ndosje ose paksonë zhjithet të fundit ka marrë shumë vota për diasporës për nuk e kasë një përfasu real diasporës tu konsiderohet si njeri ju me përfasu si politika vë diasporës është Albin Kurti sepse del atje të mverita i farë që au bëjt të rejkë si bënja 2 të rifat edhe ata kujtojnë atje që u bënome që si kërkush me bledin të rejkë se rujnë ta me polici i të rejkësin ata nuk e dingit farë punës e ta në të jetun me nëhen për na që jetojmë Kosovë edhim që në të rejk po atë që si kërkush me blejtë, dëmonë, të jemë politika tipike, dëmonë populiste që të qysh arrin me dhejz elektoratin e diasporës dhe kjo ka bo këtë punë të mire, që ka du të me bo në tarën e nërë që ata me pas për shemëll përfacus me vendet rezervume që për nime nëse kanë vëtus diasporës se cëla parti me pas përfacus në vetë që ja o përfacoj interesat e ty në Kosovë, edhe një farforme me pon deputet edhe legal legjitim diasporës. Cilet këshin me shumë interesat bazike të diasporës, Arbnar? Me pas doshta diasporën e këshin bo ndryshimin e ligjit për zgjedhën, kushtetur që shënë tonë pjallojna dy venda diasporës, për shkak si i dojnë afer diasporën në kuvendin e Kosovës. E dojnë janë një mujtë dhe të parazirë. Pa që dojnë ka bo, po ti se ke bo. Ta dojnë janë një mujtë parazirë. Cilat këshin me shumë interesat bazike të diasporës Kosovë që mujnë mu përfaqësu politikisht prej partive politike, kush do të qoftë ajo që vjen qeveri? Po, interesat kryesore, dhe ma ta sigurisht që kanë një pjesë të një pronat më hajan Kosovë, e dyta e nëmonë biznese që ta i kanë, për shemëll në rrasë se investojnë Kosovë, me letësume i sa. Letemi përveç fëqis që është me lirë punëtori, janë disa elemente tjera që dhe ma njën favorin e ty, po natërrisht, këto shteti do të me pasë dhe dorën e vetë, sepse ne, kur po flasëm, e unë e di për shemëll takimit që kemë pasë, në nivellet tjera ku punu, jo vetëm për biznesmena që vinë nga diasporë, po dhe për investimet e huja. Shama neve nga kanë thonë ambasador të huj që shikani problemi nuk është aspekti se si ju e shihni që një shtetë ose një tjetër ka investu në Kosovë, për që ka ofronë Kosovë. Për shamëll, në kanë thonë shtetë e mikës si kur Turqia, Gjermania, në kemë probleme me investu në Kosovë, se mi thonë biznesë, kur shtetët në rajonë e kanë konkurencën shumë atë madhe dhe ofronë kushte shumë atë mira, ta ofronë dhe monë rrime në papare, ta ofronë dhe monë token papare, a të thëtë vetëm shtetë në njerëz punë. Kurse Kosovë, a këtu si afronë, pra ndaj, sa do që ti ki me katë shtetë, momentin si si afronë disa kushte bazike, ata kanë probleme me investu, kja ndonë njajtë dhe me diasporën tonë, ata janë shqiptarë, po të nëse nuk ja afronë kushte. Stimulative, a e ko probleme me investu, shtu janë interesat bazike diasporës. Unë veqë shë andërlidh këto në shumicën e diasporës, sa mi kemi edhe në për biznesë, biznesmen shumë të mirë në për diaspor mësojnë atje. Si kur ne të kishim kriju mekanizma letësus për me bo biznes këto, ata kishin ardhe dhe kishin hapë një biznes në Kosovë edhe këta familjarë në të njëtë në ko kishin qëndru në Kosovë edhe i kishin qenë të punësuar, mirë për edhe i kishë frydzu këto letësira qëfare. Do të thëtë, kjo që ka është bo tash, sepse unë i kumpa disa fonde që ka bo kjo qeveri për diasporën, jo janë minimale, po aja është adin kur gjëhesh. Për 4 vjetë, nëse e ke doshë qatë shumë, është desht një fond investiv, një mobilizim të i për i madhë, dhe atë e kumpane është një institucion krejtë se shpëmdokret privat, që organizon takime në zumë, hajde për bashkojmë diasporën, trurin që është diasporë për bimë në Kosovë, edhe vinë 2 vetë ose 3 edhe kërkushmonë të kishë, edhe kontributi është minimalit.